kur është vrasri hari. Dhe unë nuk kam paracitur po, ato, kalzim po, penal kundër medjave, se që gazetarët kanë këtë punë, por kam paracitur se si është e mundshme që një medium, një televizion t'i ketë ato, para se t'i ketë vetë prokuroria dhe para se t'i ketë vetë policia Kosovës, dhe thëtë ata që janë marë hetuesia. Dhe dheri me tani nuk kemi pas përgjigje. Para kësaj, vitin e kaluar, do të të 2022-të në ka ardhë ekspertiza shtes për rasën e vrasis Astrid dhe Harit nga Instituti Mjekësis Ligjore në Zvicër dhe në form të shkruar është paracitur nga Instituti Zvicëran që mostrat janë dërguar në mlyrë krejtësisht të papërshtachme që i bje se kanë qenë edhe të kontaminumen kuptimin që nuk janë dërguar në formën si gjithduet dhe kanë qenë krejtësisht të papërdërshme që i bje manipulimi provave. Dhe për sëri kemi paracitur kalzim penal nda i personave të cilt i kanë dërguar këto mostra në Zvicër, pra prokurori që është jes herës është përgjigjur. Dhe hera e fundit është para 2 muj e sa për bje, kur është zbuluar uh, uh, zhdukja e mostrave biologike ku përshirën dhe mostrat e gjaku të asrejt dhe harit. Dhe thot janë qështje kronologike që pëndodhin për të adëmtuar qëllimisht rastin e zbardhjes e vrasis asrejt dhe harit dhe prokuroria, diri me tani, nuk është përgjigjur, uh, unë sigurisht që e kam kuptuar në prizmin juridik, deklarimin e deputetit Zëtit Abasi, dhe në prizmin tem, po të isha e ajë, fillimisht kisha shku në prokurori, dhe thot të shtetit për të raportua rastin, nëse ka diska konkrete që nuk dhjit, dhe pastaj se cili ka të drejt që të mbaj konferenca për, për media, kosa qërish deputetet. të aftoj që Po, Prokuroria, intervjistoj, por vetëm të hënen. Unë kam bërë, sigurisht, unë kam paracitur, është po, është tjuta, unë kam paracitur një kërkes momentin e parë që kam dëgju uh, deputetin, dhe të duke folur për që është jenë momentin kër e ka përmend rast në ishte... Astrid Dehari. Jo, uh, jo, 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 ajë sot ka folur për rast në Astrid Dehari dhe ka paracitur që si pas ti ka dhe video incizimet të cilat ta i tha gazetarve ditën e djeshme ka përven krejtësisht dhe që ka tjetër, por gazetarët i, i, i nëzitja i faktikisht që ti kërkojnë në prokurori. Nësa i ka diska konkrete, apo shka dhe që i ka, ai ka obligim ligjor që ta njoftoj prokurorin. Dhe për me përfundu atët që dashta me thonë, unë kam paracitur një kërkes form të shkruar tek prokurori rastit, tek kërë prokurori që taftoj në cilësin e dëshmitarit. Sepse, për rastit të tila, ka që të randa, dhe të thotë si, si që është vrasja vrasi astrit dhe harit, nuk ka imunitet askush për ne dë gjumë deputeti në bazëja asë si u thyrë në, në imunitet, sepse nuk e ka për qështjet të tila, dhe mu më duket që ë, është pak një pikë pytje se për e bëna i publike tani informatat eventualet që i ka sepse informatat që i ka dhe si qytetar i zakon shumë i Republikës Kosovës e ka obligim ligjor që ti dërgoj në prokurori. Mirë po duke që është një qështje politike, një qështje personale, ndoshtë edhe për shkak të shkarkimit të ti, sepse e pas ka ditë ma herë që do të shkarkuot nga pozita që i ka bajt në dy komisione, por unë vetëm e lësë zidhken. Kushtë dhe që ka, qfar dhe loj prove, për qëfar do involvimi të kujdë në rasin e vrasis Astrid dhe Harin, adresen e ka Prokuroria Speciale Republikës Kosovës dhe ju jo, uh, vendet të tjera. Dhe pastaj, nëse Prokuroria nuk ndërmer veprimet caktuara hetimore, atërse që li ka të drejt që të baj edhe konferenca, si që kemi bërë edhe ne, dhe thëtë në rastet caktu me kur Prokuroria nuk ka vepruar, shtu që besoj që uh, është tepre politizuar. Unë uh, nuk mundet Prokuroria që ta merë në pytje asken, pa e marrë në pytje zëtin hakia bazit dhe prokuroria tani veç e ka bërë një, një uh, informat publike që do të mbire të matë në pytje. A mund të ndikoj po, kjo për ju dhe kohore në vend se të mirej në pytje? Sot vetëm të hënën apo të martën uh, do të ndodhë a...